Shembet kisha shekullore e Shën Kollit në zejmen të Lezhës, monument kulturë me një vlerë të madhe historike kulturore gjurmët arkeologjike të së cilës datojnë prej shekullit të 13. Dikur, me një arkitektur të rallë dhe freskët e jashtëzakonshme, sot me këtë pamje rënimi, kisha të regon çfarë ka mbetur nga ky objekt historik kulti, muret të së cilës kanë rënë nga dy anët e saj. Për i 30 vitesh nuk u ndërhy asnjëherë në përforcimin e mureve të kishës dhe si shikohet, ajo po shkon drejt një rënimi të plot. Klerik, besimtarë, banor janë të indignuar për çfarë ka ndodhur. Administratori njësi Zejmen, Gjergj Malshi dhe kryetari i fshatit, Vladimir Paloka, kërkojnë një vëmendje më të madhe nga Ministria Kulturës për të ndërhyrë me një projekt rehabilitues. Kisha Zejmenit është në kishat më të vjetra në Ballkan. Jemi përballë një situate të rënuar këtu të kisha, si rezultat i amortizimit po tërmeti i fundit i datës 17 janar, bani atë që të shemeshin të dy muret anësore dhe situata si shihet u është jashtë çdo normaliteti. Ne po organizohemi si fshat këtu për Zejmenin që të mlidhen kontribute dhe në mënyrë graduale të fillojmë punë. Unë kam një apel për Ministrinë e Kulturës. Problemin e din. Unë kërkoj që ata du gjendën këtu të shikojnë realitetin për këtë monument kulture që varet direkt nga Ministrinë e Kulturës, si dhe të mendojnë çfarë do të investojnë ata, sepse do të jenë investuesi kryesor. Ne jemi ndihmës. Kjo kishë është kisha Shën Kollit, e fshati e banorëve të fshatit Zejmen, e ndërtuar para 800 vjetësh, një nga kishat më të vjetra të Ballkanit. Dhe ne i bëjmë thirrje Ministrisë së Kulturës, të gjithë komunitetit, të gjithë banorëve të fshatit Zejmen, edhe rrethëve të tjera që të kontribuojnë ta ndërtojmë, ta çojmë në identitet, ta çojmë sikur ka qenë më përpara. Që mos të rënohet edhe ajo çfarë ka mbetur në këmbë, është emergjente ndërhyrja specializuar e institucioneve përgjegjëse me synim që kisha 700 vjeçare e Shën Kollit në Zejmen të Lezhës të ringrihet e të kthehet në identitetin dhe funksionin që ka patur.